Përshëndetje të dashur shikues, mirë se keni ardhur në emisionin Rrëfimi juaj në MCN. Në ditën e sotme, të puntat, neve ja kemi dedikuar ushtrisë qirimtare të Kosovës, duke i sjellur shpresën qytetarëve të Kosovës. Por cili është personazhi i ditës sotme? Le të ndjekim insertin e përgatitur dhe do të rikthehemi sërish së bashku. Plagët e luftës së Kosovës ende mbeten të hapura për shtetasit kosovar, të cilët disa ishin dëshmitar, e disa të tjerë përjetuan tmerret e masakrave të ushtrisë serbe, një shtet i cili kërkonte të drejtën e tij hynore dhe do ta merrte, duke u ndeshur me forcën ushtarake më të fuqishme në rajonin ballkanik, donse humbjet kanë qenë të mëdha. Ata asnjëherë nuk menduan të tërhiqen, por të vazhdonin misionin e tyre sublim, pavarësinë e shtetit të Kosovës. Pararencit ushtarak të UÇK-s filluan në fund të viteve 1980 me rezistencë të armatosur ndaj policisë jugoslave, duke u përpjekur të marrë aktivistë shqiptar në paraburgim. Në fillim të viteve 1990, pati sulme ndaj forcave të policisë dhe zyrtarëve të shërbimit sekret që abuzuan me civilët shqiptar. Nga mesi i vitit 1998, UÇK-ja ishte përfshirë në betejë frontale dhe pse e pakët në numër dhe në armatim. Konflikti u përshkallëzua nga viti 1997 për shkak të ushtrisë jugoslave që u kundërpërgjigj me një goditje në rajon që rezultoi në dhunë dhe zhvendosje të popullsisë. Gjakderdhja, spastrimi etnik i mirave shqiptarve që i çuan në vendet fqinje dhe potenciali i tij për të destabilizuar rajonin provokoi ndërhyrje nga organizatat ndërkombëtare, të tilla si Kombet e Bashkuara, NATO, OJQ-t, NATO, mbështeti UÇK-n dhe ndërhyri në emër të saj në mars të vitit 1999. Në emisionin Rrëfimi juaj, Bariam Rama, ish ushtar i UÇK-s, rrëfen të vërtetat e luftës dhe se si trupat e rekrutuara nga Shqipëria niseshin në frontin e luftës nga Kosova, nga Hotel Drenica i qytetit të Durrësit, nga familja Kapiti, i detyruar të largohet së bashku me familjen e tij drejt shtetit gjerman, për shkak se mos bini në duart të ushtrisë serbe. Ai do të kthehej sërish në atë dhëun e tij për të dhënë kontributet në lirinë e Kosovës. Bariami do të luante një rol kyç në rikurtimin e shqiptarëve të diasporës, të cilët dëshironin të luftonin krahu UÇK-s, por dhe me furnizimin e armatimit të ushtrisë, sfidat për të do të ishin të mëdha, pasi jo vetëm duhet të ndeshemi një terren të vështirë, pasi kalimi i armatimeve bëhej ose me krah apo me kuaj, por ai do të ndeshej dhe me shqiptar të diasporës, të cilët ishin pro luftës së Serbisë, duke denoncuar në polici se ishte duke marrë para për UÇK-n në forma brutale dhe se transporton të armatim. Bariam Rama do të arrestoj në shtetin Gjerman, dhe pse për pak ko, a i pas daljes, sërish të përpoj që të jip të kontributin e ti për pavarësi në Kosovës, dhimbjet më të mëdha për të kanë qenë humbja nga jeta shumë shqiptarve që luftuan për shlirimin e Kosovës në duart e ti. Gjithashtu, Bariam Rama rrëfen momentet e para që u ndesh me masakrat të ushtrisë serbe në shumë fshatra të djegur dhe me gjenocidin etnik do të kthehej në shtetin Gjerman dhe do të riniste dhe njëherë jetën e ti, pasi tër bizneset që i kishte i shiti për të kontribuar për pavarësinë e Kosovës. Ndryshe nga shumë të tjerë, ai nuk dëshiroi të përfitonte asgjë, por u largua krenar pasi misioni i tij përfundoi. Lufta në Kosovë shkaktoi edhe shumë dëme të tjera të rënda në popullatën shqiptare, dëbime masive, shkatarrim vendbanimesh, vrasje të shumta, burgosje, dhunime, tortura. Jemi rikthyer nga inserti përgatitur dhe jam me zotin Bariam Rama. Zoti Bariam, ju faleminderit që pranuat ftesën të jeni pjesë e emisionit Rrëfimi juaj në MCN. Shumë faleminderit, ju falenderoj edhe unë juve për ftesën dhe ju përgëzoj për televizionin t'juaj të shumë shikuar këtë në Shqipëri, dhe faleminderit për ftesën t'uaj që me ftuat sa të janë pjesë e televizionit t'uaj. Zoti Bariam, ju keni qenë një ushtar i UÇK-s. Si kanë qenë fillesa, si u bashkuat ju kësaj ushtrie? Dhe nga vinit? Unë jam Bariam Rama, vinë nga fshati Glamni, komuna e Podujeves.
Unë si në moshën rinore, si çdo shqiptar, emigrova në vitet 90 në Gjermani, u detyrova të iku nga vani jam për shkak të regjimit serb në atë kohë që kishu maltretime, dhe në vitin 1990 u detyrova të largohem nga Kosova dhe të emigroj në Gjermani. Para se të emigroja unë në Gjermani, takimi im i parë ishte me celulat e para të ushtrisë lirëmtare të Kosovës, Zahir Pajaziti dhe shumë bashkëluftetarë të tjerë që në atë kohë ishin top sekret, sepse ishë regjimi i tillë që nuk u zonëm do të që dalëm publikisht që i përbojmë diçka të tillë. Ne kemi qenë gjithmonë të shkelur nga serbet, nga politika e Serbisë, dhe qysh thash ma herë, qysh para viteve, në vitet e të dhjeta, gjithmonë, në vitet e në dhjeta u larguan dhe gjithë nga puna, nga policia, nga, dhe u detyruam edhe ne si vendas i Kosovës në shtetë në atë kohë ish Jugoslavia, dhe shkaku pse ne jem shqiptarë dhe kishëm maltretimet e tila. Si që thash ma herët e migrova në Gjermani, dhe pasi une ika nga Kosova në Gjermani, u detyrova me një kush që edhe familjen time të tërhjek, të marrë me veti, në atë kohë kisha baben, ma, nonën, vlaun dhe katër motra, për arsye që u detyrova të marrë familjen në Gjermani, sepse mua me kërkonin, dhe shkove në Serbi në atë kohë ka pas një pik të dëbë, kur personin në kërkim, kur nuk kanë mujtë me zënë, ta kanë maltretuar familjen. Dhe për atë arsye, unë e detyrova së pari të tërhjek familjet nga Kosova, familjen tim të ngusht, se të gjithë shqiptarë që kanë jetu aty, gjitha ishtë familje jonë. Por pasi bëshin maltretime, unë e sila familjen në Kosovë, dhe unë u ktheva me veprimet e mija që të veprojmë me Zahir Pajazitin, në atë kohë me Guerilin. Po unë kam qenë parasetikur në Gjermani, kam qenë diorni me celulat e para dhe kemi pas bashkëpunime. Pastaj kur ika në Gjermani, kemi filluar lobime dhe grumbullimin e financave, mjetën financiare, që të jemi më të fortë, që të financohëm si me armatim, si me veshmbathje, si me veshgime. Dhe në vitet 92-93, une erdha për herë parë erdha në Shqipëri, në atë kohë ishte mali i Dajtit, ku bëjshën stërvitjet ushtarake, pregaditjet që të mbrojmë për një luftë në Kosovë, që të mbrojmë troje tona, të mbrojmë vendin tonë. Dhe pas përfundimit e pregaditjev, prapë u ktheva në Gjermani dhe filluam me organizime të ndryshme për një përgatitje më të madhe, ku në Gjermani pastaj u emrova nga shtabi i përgjithshëm për logjistik në fundin vendlindja thret, për regjistrimin e ushtarëve të ri në atë kohë, rekrutimin e ushtarëve të ri, si dhe furnizim me armatim. Kam qenë një ndër shumë tjerë që kemi organizuar nga diaspora, kemi sjell arme këtu në Shqipëri dhe nga Shqipëria në Kosovë, para kur ka filluar lufta. Kur mbërritët në Shqipëri, cilët kanë qenë ata politikan shqiptarë të cilët dëshironin çlirimin e Kosovës? Kë keni takuar në veçanti? Unë një ndërtat që kam pas shumë respekt ka qenë indieri Azem Hajdari, i cili na ka përkra shumë. Shpia Azem Hajdari të shëndruhe në një shpi të Kosovarve ku i hapi dyrët. Pastaj ma vonë ka fillua dhe familia Kapiti ku këtu në dërës u ndërtua një shpi e shqiptarve apo një temel e shqiptarve të Kosovës, dhe familia Kapiti na i hapi dyrët e çdo ushtrisë lirëmtare Kosovës, ku në hotelin dërës Drenica që tani akoma është hotel, aty i kemi bo rekrutimin ushtarëve të ri dhe nga aty kemi kanë shkuar gjithë ushtarët në front. Gani Kapiti rrëfen se si familja e tij nisi të ndihmon televizion e UÇK-s e më pas do të bëhej kontribuesi dhe organizatori i ushtrisë çlirimtare të Kosovës në qytetin e Durrësit, pasi do të mirëpriste mijëra shqiptarë të diasporës
të rekrutuar nga UÇK për të luftuar në front në Kosovë. Dëshira ka qenë gjithmonë e madhe e jona dhe si familje që ta shikonim Kosovë një ditë e çliruar nga ata pashtus barbar slav që kishin një shekull që manet pashtuar të okupuar Kosovë. Prandaj dhe fillimisht ka qenë një dëshirë kur ta kam takuar për herë të parë dy luftetarë të plagosur që vinin nga zona e Drenicës, Dibran Fyllin dhe Zen Prokshin. Aktualisht, dhe me thonë, njëni është në Forcët e Sigurisë Kosovës, njëni është regjizor në Kosovë. Ata të ty ishin të plagosur rënë dhe kishin anë në spitalin e Shqistus të Tiranë dhe nga aty do iknin për Turqi, se kishin një marveshje Shqipëria me Turqin për të shëruar të plagosurit e luftës. Për habi i shof ullë tek lokali jonë dhe po i shof të lodhur, të vrasht nga plagë që kishin marrë dhe ullëm nga afer dhe gjatë bisedes e shof që ishin pjestarë të ushtrisë shlimtare të Kosovës. Dhe nga i moment, ajo qender u këthy një qender e fuqishmë i mobilizimit UÇK-së që vini nga diaspora për teja të antikut, tu s'kemi pasë edhe vëmëtar me komësi tuaj si Kobra, irlandez. Kobra ishte një ushtar italian dhe a i ra herokisht në Kosovë dhe me flamurin e komtar shqiptar është nisur dhe të Romës me nderimet pas lufte si një dëshmor ose një hero internacional për të quajmë, edhe më thonë. Dhe kemi pasë edhe vëmëtar me komësi tuaj shtetas tuaj Gjermane, a qatës irlandez, që mas luftes disa shtetas tu i kam përcjellën dhe të aeroportit biles duke ju bler dhe robe se ishin financiarisht nuk ishin duke ju prej dhe biletat e tragedit që kanë ikë drejt Italisë. Masanej filloj mobilizimi madhe që dhe dëshire madhe dhe nga shtetasit shqiptar për tikun luft kam pas edhe nga Lazaratin një grup që erdhe nga 12 persona që donin tikun, po për habi nuk e di se në momentet e fundit unë isha shumë i ingranum në punë të ndryshme dhe me thonë dhe nuk isha vetëm i përqendruar vetëm në një pozicion. Do të thonë kisha ushtrinë, kisha veshmatet, ushqimet, gjithçka që vinte nga ne dhe punonim deri në orë të vona. Ne nuk kishim vetëm një qendër. Ishte Hotel Drenica, Hotel Kapiti, Hotel Kosova që ishin pronë vëllezërit, do të ishin 8 shtëpi që ishin akomodim për vullnetarët që vinin nga lufta, por kjo ishte një dëshirë e madhe dhe pasi vishin ushtarët nga perëndimi, ushqeshin, plotësoshin një formular dhe në atë formular u deklaron të vend lindja në Kosovë, vend lindja në shtetet ku ndodheshin për momentin dhe nëse ishin orar të vona i akomendoshin në shtëpia tona, nëse ishte pak me heret i nisim drejt Fekenit, drejt Burrelit, drejt Kuksit. Atje trajnoheshin për 2-3 javë ata që nuk i njihshin artin ushtarak, nëse ata që njihshin artin ushtarak ata merreshin drejt drejtimi për në front. Do me thonë ishë një vullnet, një dëshire madhe i pa imaginushem, kur disa herë ju kemi telefonuar shtabeve dhe qendrave që ishin e përëndim për mobilizimin që nuk kemi mundësi të akomodohi ma vullnetarë, se ishte fluksi shumë i madhe. Do me thonë, atëre shikonim ne që atë dëshiret madhe ishte edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, njërzit e në gjonin me knajsi emrin UÇK. Po shqyqënë, ne kemi lëbuën nga diaspora, se pare diaspor shqiptarët e cilët e kanë desh lirin edhe kanë pas dëshirë që të jenë të lirë njëherë për gjithmonë, jenë kanë të gatshëm që të regrotohen dhe të vinë e luftë dhe të mbrojnë vendin e vetë, trojet e veta. Dhe ne në Gjermani kemi regrotuar ushtarët vullnetarë kush dënë të vinë e luftë, nga Gjermania kemi ardhë në dërës në kaprit, familia kapiti Hotel Drenica, dhe atë janë strehue 1-2-3 dit, pas ta janë pregadit për stërvitje, 1 javë, 2 javore dhe janë dërguen front. Bajram Rama rëfen momentin kur vendosi të dalë në kratë të UÇK-së, pas i ushtria serbe, kishte helmuar në zënës të një shkolle. Vështirësit kanë qënë të mëdha dhe pa përkraje, pa armatim dhe ushqim. Gjdo natë do të mbanin armatimet në krah apo me qere, dhe ditën ishin në front, Serbia ka qenë tepër e fort nga ana ushtarake dhe kushtet nuk kanë qenë të barabarta. Vujtjet e Kosovës gjithmonë kanë qenë vërtet shumë edhe më të hershme, po unë si i ri në vitet 90-ta
89 korobon helmimet në përshkolla e femijet që ishin duke shkolluar dhe serbi i bëni helmimet dhe shumë të ri u helmuan, aty i pom e kuptova edhe une që vërtet jemi të shkelur dhe duhet të bëjmë diçka për vendin dhe për popullin ton. Me një aspekt ka qenë e vështirë, po edhe nuk ka qenë, sepse ne e kemi desh lirinë. Dhe ata që e dojnë lirinë, kush e dojnë një lirinë, nuk është asgjë e vështirë. Për disa ka qenë e vështirë, sepse nuk e kanë mendu e kur, që një grup në atë kohë kemi qenë një grup i organizuar, si që ishte ushtëria lirimtare Kosovës, ne kemi pas vështërsi të mëlaja, sëpse ne s'ke shumë armatim, nuk e shumë fonizim nga të fonizohëm, më duke nga kanalet e ndryshme të fonizohëm, nga Evropa, nga Shqipëria, kështu që tërnate në duke të i barë të marmet nga Shqipëria, o kom, o me gomarë, o me kualë, kurse tërditën e shumë në frantë. Serbia tërë natën ka prodhue, tërë ditën e ka shpërndar matimin me helikoptera, me kamione e të atë ndryshme. Kështu që vullneti i jonë që ishte, nuk ka të nesë kemi qenë të barabartë me Serbin, sepse Serbia ka qenë atë kohë shumë e fort ushtarakisht, po vullneti i jonë atë që malë e munduam, e luftuam do thëtë, sepse ishëm të drejtë edhe luftonëm për troje tona, për familjen tonë, për pragun tonë. Bariam Rama rëfen se ka shëtitu në të gjithë frontet e luftës dhe gjithashtu ka parë masakrat më dha nga ushtria serbe deri tek fëmijët në Djep. Unë kam pas rastin të përfshit të gjitha zonat, sepse kam qenë si që ta shfonizuës me armatim logistik nga shtabi i përgjithshëm dhe i kam përfshirë të gjitha zonat, thujse. Gjitha ndë i kam parë masakra, kam parë njerët mi të masakruar. Ne si ushtarë të ushtrisë lirimtare kemi qenë me një këtë strikt të luftës. Ne edhe ne kemi pas armët që të vrasëm femi, të vrasëm gra, pleq, plaka, por ne se kemi pas moralishtat e drejt dhe nuk ushtria lirimtare Kosovës nuk ka bo një veprim të tjilë dhe për atë arsye ne në ndihmuan e gjithë bota dhe në doli krah dhe për ata duhelim edhe fituas. Mund të tregoni se cilët ishin format e kejtë trajtimit apo vrasjeve nga serbët kundrejt popullatës? Po, këtë trajtimet ka pas ma mizore që mujtë të thamë që në një popull që i bohen, duke filluar nga femija në Djepë, si i thujmë neve, një më foshnja një vjeqare, derit e moshën e moshuar 70-80 vjetë. Dhe thotë në mënyrat të ndryshme masakra, sepse lufta kuptohet të gjithë dim që është luft, po nuk i thojnë luft të vrajsh femi, të vrajsh njerë të pafajshëm, civil të pa armatosur. Dhe kjo në ka bo që detyruhëm të mbrojmë ata femi, të mbrojmë ata burra të cilë po masakrohen, po vriten, vetëm pse e dojnë lirin edhe kërkojnë lirin e tyre. Penges nuk ka qenë vetëm ushtria serbe, por edhe shqiptar të diasporës, të cilët ishin pro gjenocidit serb kundrejt popullatës kosovare. Bajrami rrëfen momentin ku për herë të parë ka kërkuar fonde për UÇK-n dhe është denoncuar në polici se ishte duke i marrë paratë në formë brutale. Unë nga Gjermania filluam lobimet të ndryshme, na pengesa kemi pas edhe në diasporë, sepse unë kam qenë nga shtabi përgjithshëm i rekrutuar edhe i autorizuar që të veprojmë. Pengesa ime ka qenë gjithandej. Unë ma me dëshirë edhe ma shlirë kam ndajt, ma i sigurt, se i sigurt s'kam qenë asnjëherë, po ma me dëshirë kisha ndajt me një pikë, një front, edhe të luftoj, se kam ditë që e kam armikun, sepse të marë ultime nga Gjermania, të kaloj kufit të ndryshëm, me ushtarë, me armatim, dhe plus pengesa nga mujtë thëmë shqiptarë shqipfolsa që nuk e kanë desh lirin, kemi hasë edhe në pengesat e tila.
ka pas bukur shumë shqiptarë që na kam penguën këtë drejtim. One mu i thëmë raste im personalisht, kur kam dalë së kam qenë, nuk kam qenë publikisht si pjestari ushtrisë lirëmtare, se në atë kohë nuk kemi kuzuar të tregojmë, për shkak që të jarrim cilët tona, kur kam dalë për herë të parë në Gjermani, në Bielefeld, kam kërkuar fonde nga fondi vendlindje e thretit, kam qenë autorizuar dhe kemi kërkuar mjete financiare nga shqiptarët e diasporës, aty kam filluar pengesat e para. Aty filluan morëm edhe njëre shkres, kërshë ka dërguar dikush në polici, që Bajram Rama dhe ka qenë një kolegi me Ali Lazi, po në marën lek me dhunë për ushtrinë që lirëmtare të Kosovës. Kjo absolute ka qenë e pavërtet. Pastaj shkaku i kësaj shkrese që u dërgua në polici nga një person i panjohur, ne patëm pengesa. U fëtëm veshgime nga policia gjermane, ata u detyruan të marrin mbi 300-400 vetë në pyetje se si i kini dhënë leket për ushtrinë lirëmtare të Kosovës. Të gjithë janë deklaruar që ne i kemi dhënë leket me dëshirë dhe askush nuk na ka marrë lek me dhunë. Dhe kanë qenë total gënjeshtra dhe ato të gjitha ranë poshtë. E familja jonë, gjithë vëllezërit nipat, u ingranum, do e thënë vëllai ishte sekretari mobilizimit, unë isha njëri u kyç në mobilizimin e ushtarëve, pritëshim për qëllim dhe fati madh që na ka ndihmuar i madhi Zot që nuk na ka ndodhur asnjë lloj incidenti në atë kohë që do të thonë 98-99 e dini ju se si ka qenë Shqipëria, ka qenë Kabul. Ishte katastrofë, ma problemi ishte qëndrimi i UÇK-s dhe lëvizja tyre në Shqipëri, se sa në luftë në Kosovë, se kur thoshin dhe generalet e luftës Samir Ushtaku e Recep Selimi, ne kishim Serbin për balë atje dhe gjushin dhe utërishim, kurse ju keni pasë në gjithë pozicion dhe atë punë që keni bo ju, nuk ka birë nonë në bota këtë bo. Bajram Rama rëfen fragmentin më dramatik të ti gjatë luftës me UÇK-n, isa po ardhur nga Gjermania me rekrutim të shqiptarve të diasporës, ai do të urdhëroi sërish të shkonte në Gjermani për të marrë armatime dhe ushtar të ri. Por gjatë ardhjes, ai do të spionoi dhe policia gjermane do të arrestonte. Gjatë procedurave gjyqësore, ai mëson se miku i tij kishte humbur jetën në frontin e luftës dhe ushtria serbe kishte vrarë shumë civil pranë fshatit ku mbeti i vrarë miku i tij. Kam shumë fragmente, më i thëmë, po një ndër fragmentet më kryesore që me kam betur në kokën time, është kur une erdha i sola afer 30 ushtar në Durrës, te familja Kapiti në Hotel Drenica, dhe nga të u pregaditëm të ikum për në Borel, dhe shkuam në frontë. Kur shkova në front, u takova me Gjemail Fetahin, të ndjerin, tani është dëshmorë, edhe Gjemaili ka ardhë nga Gjermania, ju ka bashkan gjitë luftës të UÇK-s, dhe aji me tha, Bajram, ti duhet të shkosh në Gjermani, të nësjelës ushtarë të ri se kemi munges, dhe të nësjelën e armatim. Dhe une u dëtërova të kthehem në Gjermani, u pregadita i mora disa ushtarë, dhe shkaku asaj shkresës që ceka ma heret, une nuk e kisha dit, une isha konë nën për cilje, nën veshgim të policis, dhe i mora, i kisha tetoshtar me vete, me një kombit të vogël, si i thani jo, minibus, dhe në München në ndaluun policia, une kisha dhe armatim që asë ushtarët që i kisha me vete nuk e dishin, vullnetarët. Në ndaluun policia dhe i gjetën armatimin ku ishin më sheft dhe mua më burgosën. Burgosja ime ishte në Minqen, në Ingolstadt të Gjermanis, kurse ushtarët e cilët vullnetarët, ata ishin të pafajshëm, ata o liruan, edhe ju në detyru të kthehem prapë në Gjermanis se lidhja kryesore isha unë, që ku ti dërgoj e ku ti qaj. Unë qëndrova ofer 3 jave, 4 jave, dhe me avokat, me ndihmen avokatit,
dhe me një sasi ka ose një i thoi me para dhonje të lekve, o do fëmi pagu deri në gjyqin e madhë edhe Lirova nga Burgo. Thirja e parë telefonike që i kam bo në atë ko i kishin edhe në front telefonat satelator, ishte e thirë Gjemail Vëtahin të ndjerën sëtë. Dhe Gjemaili ma dha një lajmë shumë të hidhur, tha që ka ka ndodhë, sa asajsh nuk ishte dit për muë, që ka ka ndodhë me ty se u shduke së lajmë rove. I tregova rasën, tha më vje shumë kesta, po të ne ka ndodhë shumë e keqe, sepse kanë ra disa bashkëluftetarë të në, si ka qenë Abeja, Bekim Berisha, dhe kanë vra shumë civil në atë zonën e tyre. Për mu ka qenë aja dhimbja maj madhe se ne u takuam para se të ulteja në Gjermani, edhe me Bekim Berishin, me Abejen, edhe me Gjemail Fetahin, dhe kure mora këtë lajmë për mu ishte shumë lajmë i ronë. Dhe u detyrova prapë të kthehem në Durrës, ashtu e një italinje si gjithmonë, nga Hotel Drenica, Burrel edhe në Efrant, të bashkan gjitëm bashkëluftetarëve të mi. Humbjet e jetës në luft kanë qenë të shumta. Një fragment që ende mbetet i parruar për Bariam Ramën është momenti ku 30 ushtarë u vra në një zonë të minuar, ku një ndërto ishte edhe komandanti Zaher Pajazita. Një humbje e madhe për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Donë se dhimbje ishte e madhe, për ta motivimi ishin të rinë vullnetar, të cilët dëshironin të bashkangjiteshin luftës për lirinë e Kosovës. Kemi pas shumë raste, neve kemi pasur edhe rastin kur duke kaluar ku vinin me 30 ushtarë dhe disa ranë mina dhe nga ta shumë ushtarë edhe vdekën, edhe sot janë herot e kombit, ne kishëm kontaktin e parë 32 ditë para se të vritet Zaher Pajazita akoma para lufte, edhe ato e mbaj shumë mirë men kur me morën telefon dhe me tha një fjalë që të iku në Bielefeld e kemi pas një personi cili na funizante, dhe kur e ndëgjova lajmin edhe për të madhen Zaher Pajazitin për neve ishte eronë dhe një humbje shumë me madhe ish për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Ka pas moshës prej 18 vjeqe, po ne kemi pas pasi që ishte volneti aqi madhë i popullit shqiptar, ne kemi pas raste që edhe në moshën 16-17 vjeqare vullnetar të bashkangjitet e luftës të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Po si pas regula dhe kodit e luftës, ata persona nuk i kemi pranuar, por dëshira e tyre aq e madhe prapë nuk e kemi mujtë të ndalojmë dhe kanë vazhduar të jenë pjesë e luftës. Do të thotë kemi pas prej moshës 16 vjeqë edhe në moshën madhore. Bajram Rama rëfen momenti që ka luftuar pranë Adem Jasharit, vdekja e tij dhe masakrimi i tërë familjes Jashari ishte një dramë për UÇK-n, por gjithashtu u kthye në një shtys akoma më fort për të mos e braktisur luftën. Dhe pse vitet kanë kaluar dhe Kosova e fitoi pavarësinë e saj falëndërhyrjes së NATO-s, Bajram i rëfen se ende nuk e kemi quar betimin e luftëtarit legjendar Adem Jasharit deri në fund. Ne personalisht me Adem të ndjerën, Adem Jasharin, heroin e Kosovës, kemi pas takim në vitet 93-ta. Zbashku me Zaher Pajazitin dhe Adem Jashari ka qenë vërtet një hero, qysh atëherë, me frymen Adem Jasharit, Zaher Pajazitit, dhe shumë të tjerëve ne kemi arritë sot këtë liri edhe kemi këtë liri sot që kemi. Sepse ka qenë vërtet një burë i vërtet dhe ka qenë i pa thyrë. Kemi pas takimet të ndryshme ma vanë, Ademi kishte vlaun edhe në Minqen Refatin, kështu që përkrahja ka qenë edhe nga diaspora dhe nga Minqeni dhe nga gjithë Evropa. Mund të përshkruani si ka qenë si tip i ndjerë Adem Jashari? I ndjerë ka qenë si tip shumë tip i qetë, që vërtet e ka deshtë lirinë dhe a e thoshtë një fjalë
ne, une nuk do e lëshoj progun e shpize, nuk kom ku shkoj nga vendi im, nga toka ime, dhe për atë, ata vendesmeria e tine që ishte, u masakrua me gjithë familjen, e masakroi serbi, i avrojti gjithë femijet që i kesh, të gjithë antarët e familjes, fati deshti që të shpëtojnë disa. Kështu që u bume vërtet për kaze legendar është që ishte masakra për kaze, të ishin masakra e Raçakut, ku edhe në Raçak u bu një pra masakrë shumë e madhe, ku... Ma mizore, format të masakrë është ishin form ma mizore, thëmë të drejten duke i kur kokën, duke i kur sytë, duke i pushkatuar pastaj i kur kokën, prej në duartë. Rasti ma i shtirë ka qenë masakra ma e mizore, ka qenë edhe masakra e Raçakut, si të thash, deri sa arriti Wilhelm Volker, edhe pa vetë me sy, edhe ja dëshmëj botës që këto është duke bërë një gjenocid. Dhe arsyja që sulminatës arriti të merë sulm ndaj Serbisë, ishte të japën, si që thujmë ne, një vullë masakra e Raçakut, sepse vetë Wilhelm Volker, ambasadori i Okubës, edhe a urnin që këtu është një gjenocid, këtu është një masakr dhe duhet me ndërmarë gjëra shumë të shpejta, dhe falë Amerikës, falë Wilhelm Volkerit që e falenderojmë shumë se vërtet është hero i gjallë i popullit shqiptarë, fjallë e tina dhe Amerika i muren masat dhe sulmet ajrore dhe sulmuan Serbin i parandaluan masakrat të tjera. Prekim dhe këtë sekuensi ju sa po e that. Duhet ju pyetja, si janë ndjerë ushtarë të UÇK-s pas vdekjes e Demja Shari? Ka qenë një goditje tepër e madhe besoj për ju, sepse ishte një person i cili ju motivonte, ju frymëzonte që të ishit akoma dhe më të fortë. Më pas ai u vra së bashku me familjen e tij. Ka qenë një dramë e madhe për UÇK-n. Si janë ndjerë atëherë? Ju dhe shumë miqtë juaj që keni qenë në front. Shqyqani, për ne ajo ka qenë vërtet një goditje shumë e madhe, dhe për gjdo ushtar, për gjdo kush ka qenë me neve së bashku, ishte goditje e madhe. Por ne pasi kishëm në bas goditjes masakrës e Adem të Jasharit, ne u detyruam që të frëmzohëm akoma ma shumë, që të qojmë amanetin e tina në vend, amaneti i cili ishte ne kur u betuam dhe dham betimin e parë, e dham betimin për bashkimin e trojeve shqiptare, kudo që janë shqiptare. Rëndoni që ky amaneti ti është shpërdorur nga të tjerë apo nga politikanë të ndryshëm? Shqene, ne amaneti akoma nuk e kemi quar në vend. Ne jemi një popull, vetëm ne shqiptarët jemi një popull të ndarë në me 5 vendet të ndryshme, ne nga Kosova, me artër që Vllaznit, shqiptarë në Shqipëri, duhet kufi, nga këto në Maqedoni, duhet kufi, nga me Malizi, ku jenë shqiptarë, duhet kufi, kështu që na jemi gjithë një, ne duhet të jemi të bashkuar, dhe vetëm të bashkuar jemi ma të fort edhe ma të qëndrueshëm. Dhe pse menduan që ditë më të bukura do të vinin për Kosovën, shumë ushtarë të UÇK-s, apo dhe kontribus të saj, u zhgënjuen. Bariam Rama, edhe pse e sakrifikoi tërë trashëgimin e tij për çlirimin e Kosovës pas pavarësisë, ai u largua sërish në shtetin Gjerman për të nisur një jetë nga e para, pasi parimet të UÇK-s ranë ndesh me interesin dhe korrupsionin politik. A ka nga ta personat të cilët pas çlirimit të Kosovës përfituan nga mundi juaj? Shqyqani, ka shumë që kam përfituan nga shlirimi Kosovës, por këto janë gjera që ja kemi lonë gjykatës, dhe gjykata duhet meret me personat e tillë, me njerëz të tillë, sepse vërtet lufta ka sjellë shumë. Unë thash pas luftës për shkak pak nacist të mija që une nuk muja isha disa gjera që u banin me u detyrova të kthehem prapë në Gjermani, sepse unë erdha nga Gjermania në luftë
jo të pasurohëm, apo të bohëm me milioner, apo i pasur, po erda të luftoj dhe të shpëtoj venin, popullin dhe shtetin tem. Jeta ime, si para ushtrisë lirëmtare, unë kam qenë biznesmen në Gjermani, kam pasë mbi 10 agjencione turistike, ku i kam udhëheq vetë. Kam qenë drejtori agjencionit Eurolinda dhe u detyrova për shkak se e doja shumë madhin, e doja shumë lirin, u detyrova që t'i lotë të gjitha dhe të kthehna në luftë. Dhe erdha deshti Zoti pata fatin, si shumë bashkëluftetarë të mi që kemi ardhë bashkë, nuk e kam pas fatin që të janë sot në prezencë me neve, të janë të gjallë. Unë po ata fatën të shpëtoj kësaj lufte dhe pas përfundimit e luftes u detyrova prap të kthehem në emigrim në Gjermani. U duft të rikthehem në nëzero, sepse i hupa gjitha agjencionet që kisha dhe fillova prap një jetë të re të rinxhallem dhe të qohëm prap në këmbë. Është për t'u habit se si ndodhin pas luftes, se ne nuk e bëm as për të marrë në merit, në lavdi, në diçka, as të jemi të ingranu në politikën e Kosovës. Ne e bëm thjesht, Kosova të qlirohet dhe të vazhdon të misionin e saj qytet formimit. Bilis në rastin kur kam nejtë në Kleq, me Fatmir Limin, Recep Selimin, Labrahimin, Musi Asharin, Sidi Asharin, nuk e arroj fjalë të mëdha të Musi Asharit, që po të shikosh e Musin edhe Sidin kishin një ndryshim të madh me Fatmirin, me Recepin dhe këta tjerë. Me vetë karakteri familjar, është karakter familjar, ata ishin karakter i brymosur nacionalist patriotik jasharët, më të madhë me të vogë. E shikosh Regjën dhe Fatmirin që ishin tip cenik karjerista aventuriera. Pra naj që edhe ku e qunë Kosovën këta karjerista aventuriera. Du me thonë që nga ty masën e u largova dhe vlaj me këshiloj që ta nuk duhet kesh mo asiloj mardhanje me njërës të u që kesh për arsye tha se janë botë e ignorancës dhe të paditurista. Dhe thatë, me thotë dhe nuk e haroj kur kur me ka thotë dhe një fjarë të madhe, thotë që Einstein i ka thonë friga ma e madhe është ignorancë. Pranaj ta shifkoj që u ka dëndisë në Kosovë. Leje që ne për kundra zi shoqatat e Kosovës dhe popullë e Kosovës në respektonë masivisht. Politika jo, se politika u paku ingrenu, nga në kriminalitet, në korupcion, degenerim, poshtërsi, në ligësira, e që unë Kosovë në fund pusit. Në thonë gjakut dhe liria tyre që ra nuk kanë lidhë me këta. Ata kishin vizion tjetër, mision tjetër. Kurse këta pra pas kënë, pas në pas mision tjetër. Pas në pas pushtetin dhe kapitalin. Ta përvecojnë edhe lirin, ta përvecojnë edhe vlerat kombëtare që si janë vlerat e tyre. I largu njerëzit e ndershën dhe patriot, nuk i afru në afer. Dhe Kosova, për gjuna të Zotit, mbritin e një nivel shumë të dopt ekonomikisht dhe politikisht. Me ndryshimin e politikës, arde Albinit është një ndryshim që është domosdoshmëri, por edhe ky, me sa shoh, karrierist, aventurier. E kanë karrierizmi, gjithë Jose Osmanin, janë të dy karrierist. Bajram Rama rrëfen momentet e para kur në portin e Durrësit u ndesh me ushtarë të NATO-s. Momenti kur mësoj se NATO të ndërhynte në Kosovë, askush nuk e besoi një gjë të tillë dhe për faktin se NATO çdo ditë do të shtynte sulmin e saj kundrejt Serbisë. Si sot me kujtohet, në me 22 mars isha hypa në bari të Italis në traget për nëshe Durrës. Unë i kisha 300 ushtarë me vetin nga gjithë Evropa, nga gjithë Gjermania, thëmë. Kure erdha në Durrës, kishte edhe shumë ushtarë tjerë nga shtetet tjera të ndryshme, nga Anglia, nga Zvicra, Austria. Ish i tërë trajekti ish me ushtarë të qykës i mbushur dhe ushtarë të NATO-s, të Italisë, Gjermanisë. Dhe aty hasa me një ushtarë Gjerman, i cili ishte një oficer, dhe ajo më po mua që jam si ma organizatori i ushtrisë, dhe fillua me bisedua pasi që gjuën Gjerman e njëf, dhe ma tha një fjallë, tha ne jemi, tha pregatit, ishte general i lartë, tha besoj tha mas lartë deri me 24, ashtu është marveshja me sulmua. Dhe këtë nuk e besuam, thëmë drejten asni, edhe asë shumë bashkëluftetarët mi, se kërë erë dhe ndërës po jo të regoj, filluën adin që mos të besojnë, sepse zgjati një kohë e gjatë, afer 70 ditësh, jo po i bimë mësët, jo po sulmuin mësët jo nesër, edhe i hupi shpresa ushtarëve, bashkëluftetarëve, dhe aje ndodhe, une
Erdhëm në dorë si bënëm takime ti, këmë Burrella e ndodhe me datën 24 dhe kërë solmi parë, kërë filluën kuptuaj qdo ushtar, ishëm edhe matë fëqishëm edhe kishëm matë ndjenë shumë matë mirë se po qëndrën dikush propa neve, sepse ne nuk kishëm matë mundësi të luftojmë me një matë qeneri e cilë ka qenë ndoshta e dyta në Balkan, Serbia me armatim. Po ne arritëm ta luftojmë dhe duelën fitues falë Amerikës dhe aleatëve tonë. Bariam Rama rëfen se ka pasur mjaft raste ku armatimi që dhuroi për UÇK-n është keq përdorur dhe është shitur, por ai mbetet mirënjohës a Zemajdarit dhe shtetit shqiptar, të cilët i mundsua zbarkimin e armatimeve dhe një rrugë të sigurt për në Kosovë. Në luftën e Kosovës besoj që ndodhen edhe në luftet e tjera. Armët janë shit, ka pas armët që janë dhuru për ushtrinë shlirimtare të dhurohen dhe janë këtë përdorë dhe i kanë shit atë armët. Po, falë vullnetit të poplit, falë vullnetit të njerëzë, apet kemi arritur duke falenderuar edhe shtetin shqiptar këtu në Shqipëri, sepse na ka përkrah shumë, sepse të vish nga Gjermania apo nga Evropa të zbritesh në dorës me arme, është bukur, mos tishte përkrahje e shtetit, nuk është e lehtë. Dhe kjo është një falenderim shumë i madh i shtetit, sepse jemi mirënjohës. Në atë kohë kam qenë kontakt të rregullt me të ndjerën të madhën Azem Hajdarit, ku na ka përkrah shumë, na ka ndihmuar shumë. Në çdo udhtim, çdo rrugë, kemi dalë me ndihmën e shtetit të Shqipërisë. E vetmi avantazh që Bariami kishte kundrejt ushtrisë serbe ishte se i dinte taktikat e luftës dhe armatimin e tyre, për shkak se ka qenë i detyruar të kryente të ushtrinë nga shteti serb. Por, edhe pse i informuar, sërish nuk mundi t'i shpëtonte zonave të minuara dhe u plagos në këmbë. Kemi qenë të detyruar nga shteti Serbisë të jam pje ushtar i Serbisë. Unë kam qenë në vitin 1988 ushtar i Serbisë, kur e kam kryer një vjet shërbimin ushtarak. Ka qenë e detyruar, duke falenderuar dhe të thëtë, sepse ajo me kanë ndihmuar shumë. Aty i kam mësuar të gjitha taktiken e luftës se si e bën serbi, armatimet të ndryshme si përdoren, dhe ajo pjesë me kanë ndihmuar shumë kur më desht për luftën e Kosovës për shtetin tëm. Dhe kam pas venet të ndryshme, do të thotë, kur kemi kalu e kufit që kemi hezën, kemi ranë e prit dhe desht pa tjetër që të përdorën armët e vetë mbrohme. Jemi nisë në këtë rrungë, ne e kemi ditë që jemi në rrezik dhe nuk i kemi ditë që a do shpëtojmë, as do shpëtojmë. Po vullneti joni madhe dhe shumë bashkë luftetarve tonë, shokve tonë, ka qenë që nuk ka mujtë të na frigën asgjë dhe s'ka mujtë askush që të na nga vullneti aqë madhe të na të kemë frigën matë madhe, kështu që vullneti ka mujtë frigën. Jam i plagosur, kemi ra duke kaluar kufinin, mina, jam në komen e djathë i plagosur, por joran, jam shumë letë. Kam qëndruar 3 ditë në spitalin ushtarak në Tiranë dhe pas shërimit prapë jam kthyer në Francë. Lidhur me akuzat nga gjykata e Hagës për ushtrinë çlirimtare të Kosovës, për Bariamin nuk janë të bazuara në fakte konkrete, pasi duke krahasuar kushtet e tyre, është e pamundur të kryenin terrore të tilla. Ai beson në pafajsinë e tyre dhe se një ditë do të dalin me kokën lartë. A i bën thirrje gjykatës së Hagës të flasë për masakrat në çamëri të Napoleon Zervës. Shiqani, mendimi im për mua ato akuzat që janë akuza janë të pa baza. Duke filluar nga akuza e dikmartit i cili e quajti apo na quajti ne ushtria çlirimtare e Kosovës ka shit organe në shtëpinë e verë, siç kanë thënë në Shqipëri, apo me akuza të ndryshme ku ato akuza janë të pa baza. Për një person i cili është mjek apo e ka drejtimin e mjekësisë, e din se sa kushte duhet kesh për me transplant të tillë.
ne kishëm probleme të transportojmë armët, u duke me gomar, me koal, me kom rrugës, lemo të bëjmë transplantet ilë si s'na kanë quajtë. Po, une jëmë shumë i bindun edhe besoj në pavajcin e tyre, se ata të dalen të pavajshëm, si s'duolen të tjeret, Fatmir Lima, Ramosh Haradini, edhe këta një ditë dhe vinë të pafajshëm dhe me kokë lartë, sepse luftuam për drejten tonë dhe për të kemë lirin tonë. Betime e në ushtrisë lërmëtare të Kosovës është betime për trojër shqiptare, që të bashkojmë trojër shqiptare, kur dhe që janë, ne duhet të mendojmë edhe për vlazre tonë në qameri, ku edhe atje ka shqiptare, ku atje u bu masakra ma madhe në këllën zërbës, që akoma nuk i kanë zbarë rastet e tila. Ne duhet të punojmë edhe në drejtim, kështu që thash, ne një ditë do bashkohëm vetëm për inatit shqiptarve që nuk dojnë që të jemë të bashkuar. Dhe me thonë, shpërabi, kur e din shumë mirë vlerën e familjes tonë, vlerën e madhe që kemi dhonë, që s'ka shansë ta këtë botë, kushin këtë botë, po në gjdo në atë e komenu, vte e kemë vrasi. Kur nuk e komenu, u të thoshe natën, ditën, asë njëherë s'kam shku. Do me thonë, para orës 2-3, ose gjithë natën, shkon feken, shkon dajt, zbrit poshtë, merë ushtri, merë atë, malë lagu. I disë shuaj mu e ministri shëndetsis, në atë ko, unë i nëzisha kamionat me ilaqe, nga porti, trajlat, kontenjerat, dhe shuaj mu e për turpë zotë, kështë bëjës dhe 5 farmaci, ishë ministri i shëndetsis në atë ko, dhe kanë spekulu, por mbi të gjitha njeriu që beson Zot kur nuk arrin për të bërë keq. Ai që beson ke i madhi Zot, ai është patriot, ai është nacionalist, ai është kombëtar. Njeriu që nuk beson, ai s'është as kombëtar, as familjar, as nacionalist. Ai është fatkeqësi i familjes, fatkeqësi i kombit. Prandaj besimi ke i madhi Zot, neve si familje na ka detyruar që të jemi në rrugën e të madhit Zot, të jemi të ndershëm, sinqert, pastër. Dhe çeshjen kombëtare ta kemi mbi gjithçka. Edhe sot që flas këtu po të jetë nevoja, më intereson jeta po përsa më përket problemi qeshjes këmëtare. Prekem kur shofat e mesanim që fletë për zonën e jugut, a ne, du të them që në zonën e jugut, memorialet e luftetarëve, shqiptarë nuk ngrien, ngrien memorialet e luftetarëve grekë. Kjo ishte politika dhe në Shqipëri, ku dirigjuesi kësaj politike dhe shkatërimit në Shqipëri mban dy persona, Sali Berisha dhe Fatos Nall. Edhe në kohën e luftes, du të them që njerëzit, me patriot, me nacionalist, që me shpirt ishin krau i djallë. Lutë, kurse krau majtis ishte krau që e që në katastrofë kombin e Kosovës. Pra ne du të them që e pagovi Kosovë, lirin me gjak, me parë, me gjithë shka. Kosova kanë zirë bura, heroj, patriot, nacionalist, që radhë kombe shumë milion që nuk i kanë zirë. Pra ne po të shikosh historinë, po të radhish me heroj, me të mëdhejt kombit, fillojnë në Kosovë. Dhe ishte fatkeqësi e madhe që Kosova mas luftës mos merrte drejtim tjetër. Kur se ka mendu se Kosova dhe të shkon këtë gjendje? Po, jam krenar për shumë bashkëluftetarë të mi, jam i lumtur që sot e kemë lirin dhe sot nuk e kemë qizmen e shkavt në Kosovë dhe jemi të lirë. Po shqyqane, une një mëjtë thëmë, jeta ime është sot normalën, jetoj prapë në Gjermani, jam këthyër, jetoj një jetë normale. Një gjë që ka ndryshuar te une, jam shumë ma krenar, jam shumë ma i lumtur se kur sot shkojnë Kosovë, nuk kam nevojë të flas apo të frigohem më nga serbi, të flas gjuhën e tyre, por ndihem krenar sepse e flas gjuhën time, e flasëm gjuhën shqipe, të cilën e kemi dhe na takon. Edhe kjo është një gjë që më ka ndryshuar ma shumë, ndihem shumë krenar. Unë falenderoj të masi që pranuat ftesën të ishit pjesë e misionit rrëfimi juaj, ishim me të vërtetë rrëfime që shikuesi do të ketë një interes për t'i dëgjuar. Ju falenderoj edhe unë juve shumë, stafit juaj që gjetë kohën na rrëfeni, ju falenderoj shtetin shqiptar që na përkrahen në kohën e luftës, ju falenderoj familjen kapitin në dorës nga një kapitin me vllazën që na përkrahe dhe ju falenderoj të gjithë ata që kanë ndihmuar, na kanë përkrah dhe na ndihmojnë për në bashkimin e trojeve shqiptare. Dhe kështu mbyllet kjo emision për ditën e sotme, ne do të shihemi javën e vijim në orën 15 në ekranin e MTS. Deri atëherë, bashkë mirupafshim.